Nuk ka kuptim t'i bie ziles këtu, askush nuk do ta hap derën për ty. E kemi mbyllur botën me rrëmujën e saj. Një gënjeshtër për prindërit e tu, një frigorifer plot dhe pastaj një ndeshje futbolli në televizor, vetëm unë, vetëm ti. Nuk ka kuptim të telefonosh, askush nuk do të përgjigjet. Telefoni fluturoi nga kati i katërt. Ishte e rëndësishme ti e di, të mendonim pak për veten tonë. Nuk jemi kurrë bashkë, tani po, tani po. Vetëm me lëkurë si fustani. Vetëm duke ngrënë një sanduiç së bashku, ti dhe unë. Vetëm të rrimë në shtrat. Vetëm për pak më shumë të përqafuar, vetëm unë, vetëm ti. Bota pas xhamit duket si një film pa zë. Dhe modestia jote, dashuria jote bëjnë trupin tënd më real. Je e bukur kur do të jesh një vajzë e vogël, një grua dhe pastaj nuk më zhgënjen më kurrë. Kështu je, kështu je. Vetëm duke lënë dritën ndezur. Vetëm, por shiko në zemrën tënde kush është aty, ti dhe unë. Vetëm, me kohën që ka ndaluar. Vetëm, por në fund ne, vetëm ne, vetëm ne. Vetëm me lëkurë si fustani. Vetëm duke ngrënë një sanduiç së bashku, ti dhe unë. Vetëm të rrimë në shtrat. Vetëm, por pak më shumë të përqafuar, vetëm unë, vetëm ti.